Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Gjatë javës së kaluar kemi patur rritje të rasteve me COVID. Mesatare javore e rasteve të reja ka qenë rreth 96 raste në ditë. Vjetrese ka pasur një rritje të ndjeshme të shtrimeve në të dy spitalet COVID. Situata paraqitet serioze, pasi është rritur gjithashtu numri pacientëve në terapi intensive dhe atyre të intubuar, që është shoqëruar fatkesisht edhe me humbje jeta. Ndaj i drejtojmë me një thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes në respektimin e masave, duke përdorur maskat, duke respektuar distancën dhe higjienën personale. Fatkesisht, gjatë 24 orëve të fundit në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi, ka vdekur 6 qytetarë, një 49-vjeçar nga Shkodra, një 54-vjeçar nga Mirdita, një 58-vjeçar nga Tirana, pas sëmundje të tjera, si dhe një 56-vjeçar, një 68-vjeçar dhe 76-vjeçare nga Tirana, me sëmundje shoqëruese. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve. Aktualisht në spitalin Shefqet Ndroqi dhe efektiv po trajtohen 114 pacientë. 19 janë në terapi intensive dhe 3 pacientë janë të intubuar. Ju informojmë për situatën epidemiologjike në 24 orët e fundit, kur janë kryer 500 testime për të dyshuar të prekur me COVID dhe janë konfirmuar 117 raste pozitive. Shpërndarja e rasteve pozitive është 63 raste në Tiranë, 10 në Durrës, 8 në Fier, nga 4 raste në Kukës, Has, nga 3 raste në Kruj, Lushnjë, nga 2 raste në Korçë, Elbasan, Kavaj, Tepelen, Divjak, dhe nga 1 rast në Shkodër, Kurbin, Lezhë, Vlorë, Mirdit, Mallakastër, Përmet, Sarand, Dibër, Himar, Klos dhe Shijak. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 63 qytetarë, duke çuar numrin të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 2745. Nëse ju keni shenja klinike të sëmundjes, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127. Dhe nëse ju kërkoni informacion rreth COVID-19 apo këshillim psikologjik, telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.